Alba Storie. Për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Jam një vajzë 20 vjeqe. Dhe, kur isha e re, asnjëherë nuk isha shkuar te halla. Dhe, as djemt të halës nuk kanë ardhur me ndajt. Si kur që shkojnë gjithë të tjerat me javë të dajt. Edhe kishim shumë pak kontakte me ta. Vetëm në dasma e gjëra të tila. Në rrjetet sociale nuk flesnim as njëherë, e as nuk kishim shokë. Unë kisha një djalë halle që nuk e kisha parë kur. Dhe fillova të flesja në rrjete sociale me të. Unë njoftuam, vendasam të delim bashkë të takohemi. Ishte aq i bukur sa u dashurova në shikim të parë. Më pas, filluam lidhjen. Dilnin shumë bashkë me njëri tjetrin. Sa një ditë më ftoi në shtëpinë e tij. Por unë nuk shkova. Dhe vendasëm të shkonim në një hotel. Pas e hymë brenda, filluam të flesnim. Dhe më pas u pokëm. Ai më pyeti se a isha me vajzni. Unë i thash po, por ty do t'a jap. Dhe filluam të heqnim krejt çka kishim veshur. Dhe u potnim. Ai më prekte zogun tem dhe mollat. Ndërsa unë, shkopin e ti, i cili filloi të ngrihej. Më pas, ula poshtë dhe fillova të ja lëpi shkopin. Por një kosesht edhe ai ma lëpin të zogun tem, i cili ishte bërë ujë. Më pas, a i filloi të më prek zogun brenda dhe të krijoj një hapsir të vogël. Më pas e ofroi shkupin e ti. Nga dalj dhe të ntonte ta fos brenda. Por, ishte e pamundur të bëhet. As lehtë. Më pas, a i filloi të ma lëpi prap zogun. Dhe prap, e ofroi shkopin e ti. Dhe më tha të mbahesh afar.
Unë u mbajta. Dhe pas shumë tentimeve që zgjatën, rreth 2 orë, shkopi i tij u fut brenda meje. Më erdhi një nxehtësi shumë e madhe. Dhe e pash që batania u bë uji koq, që delte nga zogu im. Atë u gëzova, sepse e bëra me personin që e daja shumë. Dhe lihesha shumë mirë me të. Më pasi shkopi i tij futej brenda, mua më pëlqente. Edhe më shumë. Dhe ndërruam pozicion si ato që shohim në filma. Dhe doja ti provoja të gjitha që ta dija se çfarë më pëlqen më shumë. Kështu vazhduam për disa orë. Dhe më pas ikëm në shtëpit tona. Ai më tha se do më njoftante me familjen e ti. Unë u gëzova shumë. U rregullova bukur dhe u takova me të dashurin. U nesëm për tek rruga e tyre. Unë i thash në këtë rrugë ka halla ime shtëpinë. Ai nuk më pyeti shumë. Kur para o burrit, tha, kjo është shtëpia ime. Kusha, ishte shtëpia e halës time. I thash, ndal një herë. Kush është nëna jote? Më tha kja. Aty e kuptova që ai ishte djali i halës time. Dhe i tregova gjithçka. Më tha, si, ti e vajza e dajes tem, dhe pastaj, nëse doni që kjo histori të vazhdoj, deri në fund, bëje një video like. Ndërsa, nëse nuk doni të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.